Nga sot e nisëm ballafaçimin me të vërtetën. Sonte në prime time e Xhemal Regjën në Kanal 10 kadrëve se i lithyen heshtjen. Në intervistën e parë dhe ekskluzive që pe i propozim akt akuzës nga gjykata speciale, Veseli rrëfen pozicionin e tij ndaj Hagës, pozicionin e PDK-s përballë qeverisë vetëvendosjes dhe qëndrimin për marrëveshjen e Washingtonit. A do të bëhet PDK-ja pjesë e qeverisë së Hotit? A do ta përkrah PDK-ja Haradinajin për president? Ku e konteston PDK-ja marrëveshjen e shtëpisë së bardhë? Për këto dhe përgjigje të tjera na ndiqni sonte në prime time. Kadri Veseli përballë Fidan Ramës dhe Arben Ametit prej orës 21.